Hajde, a është naj shoqe që do që ka qef me Leon me dal në kafe? Që ma një lule naj shoqe? Ha! Ha! Hajde. Hu, Blendina! Blendina ma qoj një zemër për ty. Ira në qarë këto. O, a di çfarë gocë e bukur është. Po ngo, Sleshë. E bukur. Ty t'ja zi ke atë kohë, po duhet t'jesh gentleman, mër. Duhet t'jesh gentleman, mër, si ofendon femrat, Ato mër. janë më të mëdha, Ah, po s'ka lidhje Shqipja, thuj. mos thuj- ka në një vogla jo. Çdo. në një atë moshës vet, par zotën, në një atë moshës vet. Sa vjet i ka? Sa vjet i ki Leo? Sa vjet i ke më? Jo, i kam 18. 18 i ka. E po mirë se Sa kjo ti e Blendina do, dhe kjo është 18. Për ty është. Po Bruxelles, u xhia. Ah, Gjene. Ah, Ja hongë. A dhe del prej shtëpisë na Sa, rrytë lesh ja. të 8 majt, 8 majt në pllam dorës bythën tonë. Jam të Dil e shko puno, e dil me mësues në huje, mos më hajde me mnet mu po po. thot ka Allah qafun ju. O Leo, po thot Blendina, po thot Blendina jam kaqurrele. Nusja e djalit Aleksit. Klasi. Pse? Është e bukur. Hajde po Thuj, e thuj. koft. Tufanat. Hajde me Ha. gjithë shoqni. Hajde o Prit. James Bond. Je i thirrëm, tupanat. Je i thirrëm për me hëngër hamburger, jo për gjatë tjetër. Me hamburger? Po të panat, do të hamburger. Po bana ti pshurrin. Ure. Ure. Çuapa! A po Bruxelles njerë ka muzika? çuar kapele dhe Jo. Prit. Ka fut në i muzikë. Ja. ky. Kapele për Po mirë ma qa ka kapelja. me të babu. Mirë, mirë. E. Thot kjo Blendina do ja kafshoja buzën Leos. Ha? Zizi ka qef me rëp shtëpi. Qaj. Po çfarë drejtë ke ma ditë telefon. Ço ke më bir? Ty Sa du asë një anë. Asë një botë. Do e more. Do më Ku të shkoj? Ku shkoj, mos? nuk do ma trahtua. mos? Do i kap. A ku shkosh mosh do i kapësh? Po, Nga sa cop, nga dy nga tre. një. Një? Beto. Beto se ke për të bën, ke për të kap ka Po, ke me kap ka 10 cop rëp në ditë, më e një. Rëp shtëpi ka 10 kimi ka po aleu vishe. Një. A ko bëhet ti? I ngja babgjyshit, or bir, o James Bond. Ninja. Si si James Bondi i hedhi lodrat, i hedhi tupanat. Tupanat. Hajde Blendin, Po po më gjatë Blendin. muzikë. Një unoz, një unoz, a ka unoza këtu, a zem, hajde nej zemër. Jo, o xhia, se shkon direkt, sa është i rëp të shtëpisë, e blen që aty e ka shoppingun. Po po. Nesër me dal me bleu nëse mos të koritna. Me misht. Po, ma qaj një të Ma. thonë ju. Man. Man. Ja, jena shoka aty. Që kur del që më qef. Po po më qetë do qetë të rregullona të marrim Se, po për çka kena tash me çu me qet nesër? Po çe, çe me çu më qetë. Po, Po s'dish na si me ta Po thon. punë se më ka po krit në shkok. Po Po pra, po s'deri si më ta tregu. ne s'dish na si me thon, o Leo. Që ku do të shkojmë Po pastaj? po. Nesër të shkojmë qetin, Bobi. Sot blejmë do rroba kështu, thjeshta kështu, tip sportive, po nesër Ti vetë po kostume kollare këtu. kostumin, kostumin. O Don, kostumin nesër zio. E shofim pra nesër. E Go. shofim. E, No. që Me pas me 1 milion euro. ngëm, ngëm. Sare? Me 1 milion Jo, euro. pill sa me një Po me milion. ke 5000. Një milion euro. Leo. Hajde. O Leo, Di, di. Edhe ky ja filloi basti. Me milion, ço dai. Me milion. E në gjën babën të lanë lërë, të në direkt, dhe në në kë. o Ka Leo, dalë babë, futja me ka 20 euro, 50, 100, Do të shkoj. e shko ke milion. Me 50 pound. Okej, qështu, me 50 pound e bojmë rëp. Hajde. Ka dalë, ka dalë, o bi, jo direkt një milion euro. E. Një milioner, E, shive na. Leo, pe marr pe marr këtë gocën. Leo, Okej. pe marr Qa pe ke marr mërë dodë? pe marr këtë gocën e po futëm privat po flasim, ha? Okej, okay, kështu po ja bojnë. Po mos e do t'ja jap djalit numrin e djalit, ta që mrapa e fol me ta. Lidhi vetë dhe dil nga grupi ti, a kupto? E di vetë. U kry. A e di nu Donzi? A ja ke dhënë numrin? Jo, Po si e di? e di numrin tim. Kush? Unë, Po jep ja pra numrin. po po të ma shopi gjithë në leti, ha? 2000 Blendin shkrujem që tash me njerë. Qa, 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 Facebook. O Lenc. Zio. E lënë s'ka pi herë, ma të barkun ta të edhe nga balkoni. Hajde martun Leo, Që do- që do nga balkoni? Leo, mërti. Mundo me me dhe Gjithë tani. mundi. Ja, ba. Gjithë Babin e ka shok. Edhe mu më ka shok. Po të ka shok, po nesër ai na Ka ka më shok. shumë shok se ti. Ha shef. Ne se kemi Që tash ti Lenci, Lenci. Leo. Ore, shka e bleu në nazë, çon në sa u nazë do dy, një për gocë, një për vete. Po, pra. Ne se marrë nëndë, dëgju se kemi shku ta qethin. Ka kena gocë për Kosovë për Anglie. Për mutit. Po s'do marrim gocë mutin ne, do marrim gocë tamam, s'ka hije. Arte të martarë nesër. Po birë, po si të shku e qisha nësë, në sa shko me të bon. Ko me të fillu me të lëpej, kom, e ka dal, ka dal. O, ka, o James Bond, ta unë qa shpirtin. Ko me fillu me, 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 E, mas pra ka të kushtuar. më fal. Ko me fillu me, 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 me të ledhatu kështu, Një pa, krane, ka fillu me, një krane. o, ma qa ke më burr? Se si e goca ti. A, s'jam goca, e shef që tha. Mos më prek ti se si e goca ti. Vi e goca. Ah, okej, babi. Okej, më fal, ke drejt, Nesër, kështu e ke. ke drejt. Ke drejt. Ke drejt. S'jam goca unë me të prek kështu. Blendin shkrujem me njerë. Tu je kompletësisht drejt. Allahu të net aty ku është, se Edhe më thoj mos u marto. a të kam thënë mos u marto? Po. Ku? e, He, he, ta në Jetë të gropa të u fu. Një ditë u gatru, e thash, o bir, thash, unë se marto, kër, thash, pa shef, sa... Pa di çfarë thashën. E mos u marto the. Pa di pse. He. Se të kam thënë të kapësh sa më shumë o birë. Kap një natë le. Kap një natë le, bim. Kap një natë. Ha? A që ashtu do me ja bo? Kështu normal, e jetë sigur. Pra, dhe, 2200 veta, e ka goca plot këto që. Ha? Vijet në t'i ndrojesh ky djali emrën. Mo, more! Po do. Fol. Fucking bitch. Ku do në djali. O, sa më, jo, këse kësa në Terezirë. A se të futi me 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 Unë me e kam plot pas goca kam me ëndër fut. më rëp shtëpinë. E kam pas ëndër rëp shtëpinë. Më jam ka një vëll, e kam pas ëndër. Si erë fati këtij jo. Po që ata në fiks, fiks. Që ata në të thonë, ne grejnë e futën. Bu, bu, bu. Jo, Po, a i kja pa donë si që ashtu, ha? Ja, Kuj? gocave. Gocave atja u bon, t'ju thonë, hajde, hajde si u përballoj krejt. e goca. Njerëz marrin. Po a di çaj bjen ajo? E vërtet është. A di çaj bjen ajo me gishta goca? Tre, o, Leo. tre. Ne hapi çak më. Po pse për ka jam? Prej ka jeti? Për penogramit. Po, po ku di gjë unë prej ka jeti? Po po. Nga jeti jam edhe unë. Ha, O pra. edhe ty të njërë mali kanë. Unë jam njerëz fshtirë. Ti një shtëpi, e? Po thot, po thot ajo goca. Ku jemi? Të ky lloj mali. O Leo, po thot ajo goca mu po mi çon gishtat ajo. Gjuna, mos ja fut. Shirë kë. A Ta- shka, 1.5 flok. po shle, oba, oba, mos ja fut kot. Hajde pak, hajde pak. Hajde pak, hajde të du babi. Hajde du fort. Ej. Që ta miratu që s'do më zjerë më ftyrë, e do vi mas, që s'do ta tregoj. Ule zonë, ule, ule pak, ule, ule. Thuj asaj gocës të dua, thuj më fal. Ja. Mos më Thuj, fal, thuj. Ha? mos më fal. A mërë bab, se sa të tregu gja, jo se do në si një tu pasi, po më shef, po më shef kryet. S'do e tregoj më ftyrën. Po, po të. Po thot ajo goca, Ata do ma do, kap një gjë është? Apo ja Apo gjej merr një edhe një ato, aty. për në një të bukur. Toni s'fol fare, ka kry punë. Të të nxjerrë sot. A e do një ta gjejmë shpejt e shpejt? Ha? ha? Hajde ta gjejmë një ato. A gjej? Ha? Ta gjejmë një. Ha? Po. Është Që e që do ma trastu të mërë. Është e ke gjetë, se e ka Toni ky thotë e ke gjetë, thotë se do ma tradhtu. Mos i mos i prish punë, more. E ba bloki, rob të shtëpisë. Ba bloki. O to. Hajde, a ka na një, a ka na një. Po pesa, mund janë dhe legjë. A mi përgatit pesë. Pes, Hajde. edhe Ky pes tjetri i do gjojë. pesë. Po, ky tjetri do pesë. rob. Apo ja Hajde, përgatit një pesë sofa si si dalin rob. O po kështu, kështu me në ti pa e zot keq jam. Ha? Ta gjej lek, jo për gjë. Jo, qia. Po ku e di ti op në sofa, pas ka harxhu lek me to, ha? Jo. A e gjon E qato, do di do. si ja situata, se kurva vish për lek jam. Sa se më gjeli kokër leku në gjep, pastaj ikin. Fluturojnë. Ule kokën se për kohë dojë të rrefi. Si po, Fol kështu. Si si? Si si? Si? Fol, fol, sikur i të fol, fol. Kurvat, po gjithën pas një kokër leku, ikin. S'ka Jo. lythën. Bën bej. A se di punën e kurvat dhe ti. Po jo më se ka vajza të nërshme, që duan. Ule, Po të janë krejt. kush kret, orti? Kjo, kjo Jo më Blendina bab, ka se ke, ke, qenë, ke. Me Thotë e du me zemër unë Leon. Pushati! Do na ajo ka qurelja. Pusho! S'janë gjitha të njëjta, e shef si të kundërshtojnë, nuk janë gjitha të njëjta. Top! A peshe? Nuk, edhe mund t'jenë. Nuk janë, e lop. To që janë rrjetë sociale, po! E shef kush atë shkryt. Dash. Unë që thonë... Nëse zajmin ati. Okej. Na mirë ka, thot Jani. Hm. Ta pa? Mirë mër bab, veç do ta them një gjë, dy llafe do t'i thom pra masi pas. Ja, ja, Le, ja, le, ja, le, ja, le. ja, ja, ja. Ej, fol si burrat se ti fol si burrat se je tu llastush tash. Fol s'të. Do të O djalë, në gjë mu, do t'i prit sa ta shkruani që cigares. Do t'i thom dy llafe babi ty. Me që theje qështu, edhe njerëzit lumt, lumt janë tu të thonë ty. Di. Okej, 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 prit, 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 prit do dëm se do ta. Toni. Prit. Ndëgjo, shumë njerëz thonë mirë e ka. Ngjoni këtu është shoh, për me gjyku është gjë e mirë, ju kam thonë edhe i radhë tjetër. Kështu që që ato si na dalin në internet, unë un nuk kam motër, mund të jetë motrat tona, kushërinat tona, njerëz tanë. Kështu që nuk e ka mirë djali em rëp. O vdeksha sa i mirë është, mashallah. Thuj të dua o Hugo. Du, të Ç'të dëni dua me o ato? Hugo. Bëni lëloj. Jo, jo, s'jena të bëloj, jena të fol për punë serioze. është. Hajde. Hugo D. Përshëndet më. O ton. Përshëndes. Kështu që Gjoni Leksin, pyll pa derra s'ka. Po ky djali jam ka me met nder jam ta e pa, Ja. kam çfarë të bëj. Po thot, po thot ajo Kështu që mos Blendina, thani po kurr thot, asnjëri. Po një ditë Po për thot- shembull motra jote më hyn në rrjetet sociale, çish do i thush? I bërtas. Çfarë do i bërtasësh? I bërtas. Si do i bërtasësh? Kjo është punë tjetër. Ë, punë tjetër, pra. bytha jote, a? Po nuk do jetë mo ajo kohë që do të ngjojnë. Si. Pse ky quhet se i vogël a prit pjellë i sam se ora du më jeton një në Shqipëri. rëp. Që u vrap në gjumë më legen. Që në më ikë shtëpia se kemi. Hajde. O don sa harrova. Varë se i qo një angles o i lopë. Shh, Se nuk jem në Tiranë që me bon Sot çfarë du. zbres në tokë do për tas. Si? Do bëj fest. Që ika. Nga live i shpifur. E në nga live i shpifur, e. Ka qef me fol me goca. Mira e ka ajo ale. O, rob dhe motrat, pasha Allah, nuk ka thonë një kushin i vet, në gjo leksin, a le që a ban qështu kjo. E, ruse po për tata. Ej, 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 nuk, po s'ku, e të basha, s'ku, e të basha. A? Iga, iga, ke shtëpia, shkif të lema. Shkif të nesër, ma. E të basha, s'ku. A në gjo në vlla. E kushin i vet, po, po, gjashe, po. I kushin i vet, o zio. Më ka thonë se shkeshin e shifshin ku di gjo do goca që ishin live tu ish vesh ka pak tu ish vesh ka pak e i thëshin njëri tjetrit Shokëve, po lekët më be. po ti leo, po fëmi bythe 23 mor, vallaj të 23 o Ki e bën Tiranës për ti qaq fort se i shon njerëz me gjumë. Ej, ule pak edhe pak stotjenin, ule pak edhe këta, ule, ule edhe pak ata, ule ta shofim fiks. Ule, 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 mbrav zotin rrejfsha, është e hapë më gjaq. Ku, ku nise që kjo dritë? S'ka dritë që kjo? Ah. O dancë, natën, natën krejte. Hajde, natën e mirë. Natën, natën krejte.